Ndryshe nga qëndrimi zyrtar që përmban Partia Socialiste në lidhje me skandalin në Gonigal, madje edhe gjatë mocionit me debat ku opozita kërkoi transparencë, deputeti socialist Fatmir Xhafaj duket se ka dalë kundër rrymës. Gjatë fjalës në kuvend, deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj i ka kujtuar kryeministrit Edi Rama se opozita ka të drejtë të kërkoj transparencë për një çështje të tillë, dhe mazhoranca ka përgjegjësinë të përballet publikisht me këtë temë, pasi e vërteta është në interes të publikut, si dhe në atë politik. A i theksoj, edhe se shumica mund të reflektoj për çështje si lobimi i partive politike. Opozita dhe jo vetëm, me të drejtë ka kërkuar transparencë për një çështje të tillë. Unë pavarësisht se çfarë mendoj për të dhe sidomos për një pjesë të leadershipit të saj, gjykoj se ata janë në të drejtën e tyre me këtë kërkesë. Ne si mazhorancë kemi përgjegjësinë të përballemi publikisht me këtë temë, pasi e vërteta është në interes të publikut, por gjykoj edhe në interesin ton politik. Natyrisht edhe të reflektojmë se si të përmirësojmë disa gjëra në etikën dhe komunikimin zyrtar, konfliktin e interesit, financimin dhe lobimin nga partitë politike e të tjera të tilla. Çështja me Gonigal e ish zyrtarit të FBI-s ka tronditur politikën amerikane, ndërko opozita shqiptare dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha vijnë të jenë të bindur se kryeministri Rama dhe qeveria duhet të hetojnë përsa i përket dosjes hetimore për ish zyrtarin e FBI-s me Gonigal.